Por plasin e parë, pastaj kemi pas tek aty ku te rruga ku është më e shkurtër e bankës me monumentin. Ah, okay, okay, aty kuptova. Janë bërë disa përpjekje. Disa përpjekje të mëdhaja janë bërë aty kam filluar dhe përplasjet e para me policinë. Aty është përdorur, domethënë dhunë, ulur unë qentë, ishin makinat e ujit, e gazit, ka qenë një dhunë e të mashme, domethënë në atë moment, por arriti një grup i vogël, kemi qenë rreth 30 veta, ndoshta mund të kemi qenë që kemi pushtuar monumentin për herë të parë. Regjia do më tregoj pak foton tuaj dhe do më tregoni pak, ju lutem, ndjes që ju ndërpres. Ky është momenti kur ju jeni plagosur. A kujtoni dot se cilët janë dy personat pranë jush? A fatkeqësia më e madhe kjo është, sepse ajo goca që unë i dedikoj, do më thënë gjithshka, jam mirë njohëse, dhe në kulë, për shoqërimin që më ka bërë në... dhe gjithë atyre djemëve që më ka majtë në krasë, është dhe një foto tjetër që më ka majtë në krasë, fatmirësisht të janë dy foto të bëra nga Ali Begeja, në ato momente, nuk di se si ka arritur të bëjë këto dy foto, dhe janë foto vërtet që të regojnë shumë. Dhe unë, masi jam plagos, masi kam nxjerrë një flamur pa yll, dhe kam shpalosur si për monumentit, në atë moment ne godisim her pasere monumentit me duar, se s'kishim asë gjemë e vete, sepse kjo është e gjithë idea, nëse do ishim për të hedhur monumentit, do kishim marrë gjërë me vete, por ne s'kishim asë gjemë e vete, ne nuk ishim njësur për ta hedhur. Në momentin që kam hypë si për monumentit dhe kam shpalosur flamurin, kam menduar që kjo përdhos tashmë. Djeni keqardhje që nuk i kujtoni emrat e personave apo nuk i njini, kjo është idea, të po më thoni. Atë gocën nuk e njoh, nuk e di. Thash është që jam mirë njohë se me gjithë se fotografit janë botuar, janë bëra, për si duket nuk deri në Shqipëri diku duhet jetë. Dhe nuk kam, dhe më thënë, komunikim, më vjen shumë keq. Nërsa djemë që janë, që më mbajnë kra, janë djemë që kanë qenë me mua në bonifikim, i mbaj mend. Është qartë, po, e kuptoj, e kuptoj. Janë ditë të rëndësishme, ditë të mëdha dhe ditë që kanë ndryshuar gjithë historinë e Shqipërisë, edhe për ju personalisht, po edhe për të gjithë ne. Po, dhe kur jam goditur dhe kam rënë nga ana e muzeut, më kanë goditur përsëri policia, pavarësisht se isha pa ndjenjë, në atë moment më kanë marrë dhe më kanë ngritur në krah dhe më kanë marrë me një if pot policisë, të ushtrisë që ishte aty në shesh, a i kanë marrë djemë të atë edhe më kanë transportuar në spital. A i është momenti ku unë kam qenë brenda ifës, sepse njerëzit kam menduar që është i vdekur. Unë në spital kam mbajtë për të vdekur.